Rëfimi i Elia Zaharias, vajza ishte e pranishme gjatë konfrontimit të lekës dhe babait të tij. Aktoria Elia Zaharia në një lidhje telefonike në emisionin Zenozor në Top News rrëfeu detaje nga situata ndodhur mes familjes së saj dhe ish bashkëshortit Prinz Leka. Zaharia tha për gazetarin Milaim Zeka se konflikti me ish bashkëshortin ishte një rrëfe në qellë të hapur, pasi deri në atë moment procesi ndarjes po shkonte paqësisht. Si e njohur me princin, e më njohur në Tiranë gjatë pushime verore kur u kthesha një herë në vit për të takuar familjarët. Kish dëgjuar që nga oborri mbretëror ishte planifikuar që princi të martohej me vajzën e ish presidentit Rugova Teutën? Asnjëherë. Nuk janë diskutuar këto gjëra. Unë kam një koment se nuk është diçka që më përfshin. Pse keni reaguar në mënyrë aq të rreptë apo agresive në video? Unë arsyet i kam sqaruar edhe në organet përkatëse për shkak të konfrontimit që bash midis ish bashkëshortit tim dhe babait. Nuk do të kisha zgjedhur kurrë që kjo të ndodhte, tash më tepër të servire kjo, pasi është një moment intim familjar përpos statusit, unë jam njëri prej mishit, gjaku dhe shpirti. Reagimet lidhen me anë të njerëzore. Po, por nuk do doja të zgjatesha për diçka që është në organet hetimore, nuk ka asnjë arsye tjetër, çdo gjë është sqaruar paraprakisht. Kjo që ndodhi për familjen time është një rrufe në qellë të hapur pasi ndarja po shkonte normalisht. Vajza si e ka pritur këtë? Në konfrontimin tim me princin, vajza nuk ka qenë e pranishme, por ka qenë e pranishme gjatë konfrontimit të tij me babain tim dhe për këtë jam lënduar. Për hir të vajzës time kam zgjedhur të mos baltos kërkund. Çdo gur që sot hidhet dhe çdo balt që hidhet mbi mua apo babain tim, nesër do të kthehet në peshë për të, ka treguar ajo ndër të tjera.